Duan të na zhdukin nga kraina, ne pa ekonomi këtu nuk kemi çfarë bëjmë më këtu. Përveç poshtrimit që do pësojmë duke na prishur e duke na zaptuar toka, duke na i rrethuar tamara i tjetri, nuk e di se çfarë mund të bëjmë ne më këtu në këtë krajinë, e kupton? Se s'është më as koha që të jetosh me të mbledhur lakra, do ikim të bëjmë diçka tjetër. Ka ardhur kohë e vështirë. Kështu që unë i numërova problemet që në fillim, thash problemet janë këto, të orikumit, të edukatit, të tragjasit, të radhimës, të llogorajit që është edukatit po s'ka rëndësi, është problematik më vete dhe ajo, janë këto problemet, të gjithë i dim. Problemi i parë është prishja e ndërtesave që duan të bëjnë, që është një dëm i madh për krainën tonë. Problemi i dytë është zaptimi i tokave që duan të bëjnë, e kanë bërë me letra, duan ta bëjnë fizike. Tani tek ana e zaptimit të tokave, ne kemi dy pikat shumë të forta ligjore në krahun tonë. Pika numër 1 është neni 169 i Kodit Civil, që është parashkrimi fitues, që thot, fjalë për fjalë thot, kur një person, një qytetar posedon një pronë të paluajtshme në mënyrë të qetë, të vazhdueshme, të pandërprerë dhe sillet si pronar të ajo pronë 20 vjet e lartë, ai bëhet pronar i kësaj prone. Të gjithë ne këtu e plotësojmë atë kriter. Të gjithë. E plotësojmë sepse kemi dhe e ka fjalën edhe kur është pronë e tjetrit. Se mund t'i duket dikujt çudi e madhe, sidomos këtyre që kanë lindur e rritur në komunizëm, ta janë të habitur shumë, se s'kan parë ndonjëherë pronë me sy dhe janë shumë të dashuruar me pronën. Edhe, do me thënë, çështja është që dhe kur je në pronën e dikujt, ti në momentin që ti rri apo e dikujt tjetër, për nxita asa nuk jemi për parti këtu, jemi për to kauza. Dhe kush e keq përdor për parti të largohet e të mos vijë më mundësisht.